ka thënë ajeti Kuranit që vijon, ti o faraon do të më përmbytesh dhe trupi jot do të ngeli dëshmi për breza dhe për popoj që do vish mbrapa. Maurice Bukhail e ka studiu trupin e faraonit, i cili mbeti si dëshmi edhe për të ardhmen, dhe thot kjo kylloj faraoni, i cili përputhet me kohën e Musait, elementet e ti të trupit që ka mbetur, ka elementet të ujit dhe detit dhe kjo njëri është përmyt në të kaluar. Shkenstarët e shekullit që kaloi e kanë zbulu këtë, ai e ka studiu vetë trupin e faraonit. Dhe prej kësaj është bërë musliman, ka bërë një nga librat më të famshëm, Kurani, shkenca dhe Bibla. Edhe e ka studiu në thellësi këtë gjë. Historia e Musait që po flasim ne dhe faraonit tregohet edhe në librat e shenjtë, në edhe në Teurat, edhe ka fol Isai për të. Pra nuk është risi që e pruri Muhamedi alayhiselam dhe entel vazhdon Musai dhe përmbytet faraoni dhe nuk i pranohet besimin në çastet e fundit se kishte kaluar sprova, pra engjëjt i ishin shfaq dhe po u shfaqën engjëjt dhe engjëlli kryesor që me shpirtat nuk ka më besim aty. Por ai prap dinaku tregu në fund, por Zoti i Madhnushëm e krahasoi dhe e futi atë tek zullumqarët dhe ka thonë: "Ai do t'i prij popullit vet ditën e gjykimit dhe është i pari që do të futet në zjarr." Tre janë më të këqit që ka pasur historia botërore. Ne kemi thonë pesë janë pejgamberët më të mëdhenj. Nuhu apo Noe, Abrahami ose Ibrahimi, po e themi edhe për respekt atyre që janë kristian, Mojsiu ose Musai, Jezusi apo Isai, dhe Muhamedi alayhiselam janë 15 nga pejgamberët. Këto janë shembulli më i madh që duhet të kenë njerëzit që besojnë të madhin Zot. Nga ana tjetër ka 3 më të këqij. Një e para shejtani mallkum, e dyta Dejjalli që do vinë në fund në botës që tham derisa do të ringjallë njerëzit, dhe e treta faraoni. I pari do të hyjë në dënim shejtani, i dyti Dejjalli, i treti faraoni. Kush ndjek rrugën e zullumit, rrugën e të keqes, rrugën e faraonëve, rrugën e diktatorëve, rrugën e njerëzve që për pushtet bëjnë çdo krim sipërfaqen e tokës, do ta marrin dënimin bashkë me të. Zoti na rujt dhe na boft jemi tek rruga e Musait alayhiselam. Amin. Amin.